嗯。Mm hmm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gjitha falendrimet janë për Allahum fëshiplot, atë e falenderojmë për ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Ndërsa për shëndetje tona janë për Muhammedin alaihi salatu wa salam, për familjen, shokët dhe të gjithë ata që me dinjitet e pasojnë në rrugën e tij xhenamshëm. Në rrugë vëllazër dhe motra, paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin me ju kudo që jeni. Po takohemi sërish në emisionin e 12 nga seria Motivimi për adhurim. Me lejnë Allahu të bareke, o ta'ala, sot do të bëjmë fjalë për një vërtyt, për një tipar me të cilin shquhen besimtarët e devatëshëm. Fjala është për durimin. Pra, do të bëjmë fjalë, do të diskutojmë, do të flasim për virtytin ose tiparin e durimit tek besimtari. Se si është ai si manifestohet se qëfar kanë thënë të parët se se kanë interpretuar atë dhe se e kanë manifestuar vetë ata pra shembuj nga të parët tanë saj për ketë durimit. Ashtu edhe si që kemi bërë tradit me lene Allahot të berke o te alëm, do të fokusohemi në dy pjesë, në pjesën e parë të ligjëratës, do të bëjmë fjalë për konceptin, për kitazi me temën që në këtë rast është durimi, Nërsa në pjesën e dytë do të bëjmë fjalë për thënjët e të parëve tanë dhe klasifikimin e tyre si pas do me thënjëve të cilat i kanë. Kur jemi të kë pjesë e parë, pra të kë përshkrimit teoriki i qështjes, në radhë të parë ne do të bëjmë një ndalesë sot sa e përketemës durimit, tek do me thënja e durimit. Për arsuj se, ndo disa për e gjërave, mund që përshkak të ndoshta një botkuptimi që li mund të qarkullon në një rreth ose në një ambient të caktuar, mund që këto gjëra duke qenë në ndikimin e këtyre kuptimeve, të humbin edhe kuptimin parsor ose atë që synohet në, në fejnë me tonë kur të jemi tek agjerimi, më falni, kur të jemi tek durimi, ndonë se nënkuptohet një loj abstenimi i caktuar prej gjërave, nga se durimi nënkupton që të bësh diqë të ose të largohesh nga diqë e caktuar dhe këtë duke e synuar kënaqësinë e Allahut te bareke o Nga këto ne kuptojmë se ne me durim ë synojmë e, e, mëtojmë atë që realisht e bëjmë për hir të Allahut te bareke o Pra nëse bëjmë bëjmë diç për Allahun te bareke o taala. Nëse duhet të durojmë duke mos bërë diç, këtë e bëjmë për shkak se synojmë me të kënaqësin e Allahut të bareke wa ta'ala. Më qartë, më, më, konkretisht, djetarët musliman durimin e kanë definuar kësisoj, pengimi i vetë nga kryrja e një gjëje, ose mos kryrja e saj duke e kërkuar kënaqësin e Allahut të bareke wa ta'ala. Ajo që ne me këtë të ndëruar lëzërë, synojmë, është që durimin të nëzirëm nga një kalëp ose nga një form e cila nuk sjellë shpërblim. Do njëherë njëri ju në nërëthana, në presionit të ndryshme, durëm, pra nuk durëm, pse është virtyt, pse është t'i parë, pse e bëm për Allah në gjellë lewala, vale, por përshkak se i është imponuar. Kënë njëri nuk ka shpërblim, ndërsa tek ne mëslimanët durimi është ti par i mirë është vërtet. Allahu xhallahu alam në Kur'anin famlar duke përshkruar besimtarët i përshkruan se ta atill që kur bëjnë durim e bëjnë për Allahun xhallahu ala walladhina sabaru ibtigha wajhi rabbihim dhe ata që duruan duke synuar kenacinë e Zotit të tyre. Pra, pse kanë duruar? nga se e kanë synuar kënaqësinë e Allahut xhallahu ala. Nuk kanë dashur që me durimin e tyre të kuptohet të, them për shembull imponimi ose detyrimi ose pse nuk kanë tjetër zgjidhje a alternativë. Ndryshe nuk do të Jo, një besimtar duron për shkak se synon arritjen e kënaqësisë së Allahut xhallahu ala. Allahu te bareke ve taala në nje ajet kuranor tjetër urdhëron e thot u ali rabbike fasbir dhe për Zotin tënd dura. Pra dura për Allahun e madhruar. është urdhër i Allahut që, e, ne të bëjmë durim edhe për këtë shkak ne e klasifikojmë atë si një vepër me të cilën arrihet kënaqësia e Allahut te bareke ve taala. Durimi në Islam është një vepër e cila ka shpërblim të madh. Është një vepër e cila besimtarët i sjell një mirësi të madhe në këtë dhe në botën tjetër. Allahu xhellahu ala ka porositur që durimtarët të përgëzohen, wa bashir as-sabirin dhe ti përgëzoi durimtarët. Pra, vepra e tyre është një vepër e, si harizdhënse, është një vepër e cila e, reflekton optimizëm, është një vepër e cila reflekton shpërblim. Allahu xhallahu ala ka urdhëruar që e, të përgëzohen të e, durueshmit ata të cilët durimin e kanë virtut dhe të parë, nga se për durimin ka shpërblim shumë të madhë të këtë Allahu Gjellu Ala. Në një ajet kur anor, Allahu ka thënë, inë Allahë me asë sabirin, më të vërtet, Allahu është me durim të arët. Durani, nga se mi si shpërblemi madhë, mi aftën si begati e madhë, se i madhe Allah Gjellu Ala, është me atat të cilët durojnë. Durimi ka shpërblimin e madh të ka Allahu Gjellu Ala. Uh, Allahu ka thënë i në maju vëfë së në agjerohëm bi gajri hisab. Allahu të barek e vëtala atyre që durojnë. I ju japë shpërblim të pa kufishëm. Ne edhe në ligeratën e kaluar kemi shpjeguar se me durim në këtë ajet kuranur disa djetarë kanë thënë se synohet uh, agjerimi, por asë se se agjerimi nuk e largon durimin nga do e ti, nuk e zbej do e thënja durimin, përshkak se vetë agjerimi në nënkupton është një loj durimi, durim duke uh, mos e, bërë, uh, duke mos ngrën pra duke ikur asaj që Allahu te bareke wa taala na e ka uh, obliguar te largohemi Durimi të ndëruar vëllazër është një tipar me të cilin shquhen besimtarët e devotshëm. Është diçka me të cilën dallohen besimtarët e mirë. Allahu te bareke u teala në Kur'anin famad duke përshkruar besimtarët e përshkruan se sa wasabirina fil ba'sa wa dharra wa hina ba's ulaika alladhina sadaqu ulaika hum muttaqun dha ata cilet durim në kohë të liga dhe me vështërsi ata janë të cilet kanë thënë të vërtetën e kanë dëshmuar vërtetësin, ata janë treguar korrekt wa ulaika hum muttaqun ata janë të devotshmit pra besimtari pavarësisht problemeve që ka, pavarësisht sfidave që ka, a i vazhdon me kultivimin e virtyteve, a i vazhdon që devot shmëris si një gjë më rëndësishme në jetën e ti, ti kushtoj rëndësim. Durimi të ndëruar vëzër është prej atyre veprave të cilat besimtarit ja mundësojnë që edhe Të keqen të shëndrojnë në të mirë. Durimi, si them, ka një loj efekti magjek dhe kjo vlem vetëm për besimtarin, përshkak se a i në përmjet durimit arrin që të keqen të shëndrojnë në një burim sevapesh, në një burim mirësish. Thotë pejamere Alehi Salatu Veselam, e që ditë shme është puna e besimtarit e tër puna e ti nga do që ta sjelësh është në dobit e ti dhe kjo vlen vetëm për besimtarin nëse Allahu të bareke vë taala e, ta e begaton me një të mirë qëfar bën e falendron Allahu të bareke vë taala dhe kjo është e mirë për të në qofë se ndodhë një e keqe qëfar bën bën durim dhe Allahu të bareke vë taala e shpërblem për durim andaj është e mirë për të Pra në çdo gjendje besimtari, qofë në gjendje të mirë për të se në falendëron Allahun, ka çështje problem. Qoftë në gjendje të keqe, ndaj të celes duron, edhe për këtë ka shpëlim. Pra në të gjitha rastet, në të gjitha gjendjet besimtari është i daluar, besimtari është i mirë, besimtari përfiton nga nga ato. Për shkak se të dashur vllazër, durimi është se them një loj mënyrë të trajnimi për të bashkjetuar me, me sfidat, me problemet, me vështërsit të cilat në i sjell jetëa. Në ajetin që ne sa cituam, Allahu Gjellu Ala ka thënë, o sabirin e filbe sa i o darra, dhe besimtarët të cilat janë të durueshëm në kohë fatkecish dhe në kohë të ligash pra në sindon dhe një e keqem, ata bëjnë durim, ata uh, arrinë që në përmjet durimit ta sfidojnë ata. Thotë Allahu, u la i kelledhine sa dhe ku, këta janë të vërtetet, këta janë ata që janë përmbajt të, të vërtetës, që nuk kanë lejtitur, që nuk kanë dështuar, këta janë të devoshmet, pra ata që e kanë ndjekë rrugën Allahu të gjellëvala. Pra durimi neve në bënë që, ne të jemi prej besimtarëve të trajnuar për të ballafaquar me me sprova. Thot në një ajet tjetër Allahu te bareke ve teala: "Wasta'inu bis-sabri was-sala. Wa, bis was wa innaha lakabiratun illa 'ala al Dhe ju jo në çështjet e, e dynjas, në problemet me të cilat ballafaqoheni, ndihmojeni veten me durim dhe me namaz. Pra durimi dhe namazi janë dy për e atyre gjërave që një besimtari ja mundsojnë të sfidoj problemet e tija. Durimi i ja mundsojnë që të mos mërë në do një vendim ose të mos bëjnë do një veprim që pasaj mund të pendohet i kujti, nërsa namazi është vendi ku besimtari e gjenë në ngushlimin e tijë. Pra në njërën anë është i përmbajtur nga ngutia, nga përshpejtimi, nga marja ndo një vendimit të gabuar në nërsa në anën tjetër, Allahu Gjellewala i ka dhe një mundësi që a i në përmjet namazit gjeja të ngushlimin i cili e bën që të jetë të jetë i, i aftë për të zidhë të gjitha problemet. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka edukuar besimtarin në atë formë që të keqen, të ligën, sprovën, të ashe si mirësi si që edhe përmendëm më parë. Nga se sprova ka dhe një efekt, ka efektin e shlyrisë më katëve. Thotë pejgamberi, anihi Salatu o sëramë, ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة الله دوت فاجدوي دو سسبروفواري بسمتار ذا بسمتار نتروبينتي نفامينتي نم نمنورشا kur të takoj Allahun të barë këmë të ala, të takoj ndërsa nuk ka asë një mëkat. Pra, sprova është një prej tyre mënyrave që Allahu të barë këmë të ala e ka vënë si element me të cilin besimtarin e pastron, e filtron nga, nga gjunaatë dhe kjo nuk mund të arrihet në qoftë se besimtari nuk duran. Në qoftë se ne duham që të arrim pozita të galahu të barëke vë të alë, atër duhet të durojmë ndaj fatkecive, nga se fatkecit së provat cilë të ndodhe në këtë botë, përveç tjera shkan edhe këtë funksion, pra që nevet të na pastrojnë nga mëkatët. Por të dashër vlazër, se kanë kuptuar të parët të ndurimin, cili ka qenë qëndrimi tyre karshi durimit. Qëfar interpretimi kanë bërë durimit dhe qëfar shëmbuj, qëfar uh, uh, legenda është nëse mund të themë kësisoj, kemi nga të parët për durimin. Këto me lejnë Allah të bareke o të ala, në të imësojmë pas pak, pas një pushimit të shkurë, dhe qëndroni të qëndroni me ne. Mm-hmm. Ja ku këthujë më sërish të ndëruar lëzër për të vazhduar me lejnë Allahu të bareke o të alam me pjesën e dytë të emisionit tonë. Me lejen e Allahu Gjellewala do të bëjmë fjalë për të parët tanë dhe interpretimet dhe performimet e tyre ndaj e, durime. Si që edhe kemi bërë tradit, do të mundohemi që thënjit e tyre për të patur një vizion sa më të qarë për tonë, ti klasifikojmë tematikisht. Do të mundohemi që të fillojmë nga jetë që është më rëndësishme, pra nga koncepti. Se kanë kuptuar, se kanë konceptuar, se kanë perceptuar të parët tanë durimin. Ka thënë Ibnul Qajim, Rahimehullah, njëriut prej nesh, nëse sabre i amund shtytësit dhe nëzitsit e psharak, atëherë a i konsiderohet të jetë si Ndërsa nëse shtytësit e pësharat e mundin sabrën e ti, atëherë a i konsiderohet prej shëjtanëve. Me një fjalë, Ibnul Kajim, Rahimahullah, dëshërën të në të regojë neve se në përmjet sabrët, ne arrim nivelin më të lartë të vedijes fetare. Në përmjet sabrit, ne arrim që vërtytet ose karakterin e njeriu në përgjithësi ta shfaqim si karakter më human, më besimtar, më dobiproporës, më produktiv. Për shkak se të bësh durim, nënkupton që të mos i nënshtrohesh cytjeve veseve, të mos i nënshtrosh provokimeve, të mos bësh gjëra të cilat pastaj mund të nxjerrën edhe nga ajo që është njerëzore. Në qoftë se ti bën durim, në qoftë se me durim sfidon e epshin, sfidon egon, sfidon e, smiren, atëherë Ibn Al-Qayyim thotë se ti do të lartësohesh në në një grad të lartë. Ndërsa në qoftë se je prej atyre që e, uh, je dorzuar epshit, je dorzuar smirës të keqes, atëherë Allah në ruajt, këto dhe prime mund të të bënë që dukesh më i ketë se një shejtan, më i dëmshëm se një shejtan, për këtë shkak kur pejgamberin, alehi salatu vë e lutin një njëri që ta këshilante, pejgamberin, alehi salatu vë salam, tri tha, la të gda, mosu hidran, për shkak se hidrimi të nëzjer nga nga jo që është njerëzore, nga jo që është human, nga jo që është fetare të këbesimtare dhe në këtë rast fetare, humane, njerëzore është që të të durojmë. Të parë tan sabrin e kanë konsideruar si një lloj testimit të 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 fesë në në përgjithësi. Ibn al-Qayyim rahimahullah në një thënie tjetër thotë se sa durimi për të bërë Allahut ibadet dhe për të shmangur ndalesave të tij është më i përsosur se sa durimi ndaj saktimeve të tij, sepse durimi në dy rastet e para është durim me zëdhje dhe me respekt të dashurisë, ndërsa durimi në rastin e, e tretë është i domosdoshëm. Ibnul Qayyim na tregon se në raste kur ne tazëm ë sprovohemi na vdes në ndonjë iafrm, atëherë nuk kemi çare vetëm se të bëjmë durim, për shkak se gjendja nuk mund të ndryshohet, vdekja nuk mund të, të rikthehet, pra njeriu që ka vdekur nuk, nuk rikthehet më në këtë botë. Ndërsa durimi në gjëra të tjera të cilat janë jemi të lirë, ta zëm durimi për ta e, adhuruar Allahun te bareka o te alam, është durim me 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 vetë dëshirë, me, me respekt për Allahun xhellahu ala, dhe kjo nda bën që kur ne e, të durojmë në, në, në këto punë fetare, në kryen e këtyre adhurimeve fetare, ne e, të testojmë edhe nivelin e lartë të besimit që kemi në Allahën të barëke vëtala. Par arsuj se po të mos bënim kësisaj, po të mos kishim dashëri për Allahën të barëke vëtala, po të mos kishim respekt për Allahën të barëke vëtala, Allahu nuk do të na begaton të me, me virtytin e durimit. Andaj të parët tanë e kanë logaritur, që durimi është mjet për të testuar nivelin e besimit. Në qofë se ne falemi a gjërojmë, në qofë se ne në, në, punë, në punën, në kryrën e aktivitetet e fetare, bëjmë durim, atër kjo është një shenjë se ne duham Allah në gjellu alen, nga se Allahu në ka, në ka begatuar me vërtytin e durimit. Tek gjeneratet e para, ne gjejmë nga se në Kur'anin famë madhë, ndo njëherë fesabrun gjemil ka ardhë, durimi i, i, mirë, dhe të pare tanë i kanë kushtuar rëndësi edhe kësaj, pra konceptit për durimin e mirë. Ka thënë Ibn Tejmije, Rahim e Hulla, për të në të neve se qëfar është durimi mirë, nga se kemi durim dhe durim të mirë, dhe, dhe qëfar synohet me këtë durimin e, durimin e mirë. Ka thënë, durimi mirë është aje, në cilin nuk ka ankesa të njeriut. Pra, në qofë se dëshiran që të bësh durim të mirë, atëherë durimin të nuk duhet që të shëqërojnë ankesat. Thjeshtë në qofë se duran, duran nga se e bën vetëm për hirë të Allahut gjëllevala, dhonë me lenë Allahut pak më vondë në ruar lëzër, do t'ju marë shembulin e një gruaje për të parë se si vërtet ka bërë një durim durim të mirë duke shpresuar vetëm në Allah në gjellora sepse si që tamë në pjesën e parë durimi në mëson që të keshëm të shëndrojmë në të mirë që të përfitojmë nga, nga fatkecijëm dhe Ibn Taymija në këtë rast thotë se durimi i mirë është ai në të cilin nuk ka ankesa. Duroj vetëm për Allahun xhallahu ala dhe derisa e bëj këtë gjë, atëherë un as nuk kam kohëm dhe as nuk kërkoj shpërblim të as kush tjetër, nga se më mjafton Allahu te bareke wa alam Për këtë shkak të dashur vëllezër, tek të këtë parët ka patur disa parime ka patur disa mënyra se se durimi ka qenë durim e, produktiv, pra se si durimi ka qenë vertut dhe se durimi nuk ka qenë vertut. është pyetur Yunus ibn Jezid uh, Yunus ibn Jezidi thot, e pyeta rabi ibn bën ebi Abdurrahmanin se se është kulminacioni durimit, tha ditën në cilën të godet fatkeqësia, duhet të jesh sikur ditën para saj. Pra që fatkeqësia të të mos shkaktoj lëndime, të mos shkaktoj të këte reagime dhe veprime të cilat të nuk, janë, nuk janë të zakonshme për një besimtar të devotëshëm. Që thjesht fatkecin të pranosh me, me, me bindje, se ajo ashtu ka ndodhur. Për shembull transmetohet të ndëruar vëllazër se njëri prej të parëve tan e, i kishte vdekur vëllai në treg. Dhe e, kur i kishte vdekur vëllai në treg kishte çeluar me të një shok i tij, një njeri, i cili më pas kishte ardhur në shtëpi për t'i lajmëruar për vdekjen e birit të tyre. Në momentin që kishte hyrë në shtëpi, e kishte parë këtë njeriu duke ngrënë ushqim dhe i kishte thënë kam ardhur që të të lajmëroj se vëllai yt ka vdekur në treg. Thot ulë dhe ha në buk, nga se unë di që ka që ka vdekur vëllai Thot se di ti kur unisha me të? Thot po Allahu në Kur'anin famadh na ka treguar se çdo në kulunefsin dhe ai katul maut, çdo njeri do të vdesë dhe edhe vëllai im do të vdes, andaj ulo ham buke pastaj ngritemi dhe e bëjmë gati për ta varrosur. Ajo që dua të them është se një sprov, një fatkeçi që ju ka ndodhur e kanë kuptuar se diçka për Allahu te bareke o andaj kanë dashur që në vend të pikëllimit, në vend të vajtimit, në vend të mërzisë, ta shfrytëzojnë për të përfituar sevape tek uh, Allahu të bareke o te alem. Kajsi uh, bë një haqqaji në koment e ajetit kur anor, fasë sabrën gjemila, te pra dora me dorim të bukur, me dorim të mirë, ka thënë, kylloj dorimi arrihet kur njerio nuk e shfaq vetën farën në mes njëzve. Pra në qofë se uh, jesë provuar me një fatkeci. Atëherë uh, fatkecija jote nuk dalohë tek kë njëzve tjeshtë, nuk ka në kohësh dhe të tjerët nga sile tua, nga veprime tua, nuk e kuptojnë se ti je, je i tilë nëse i kujtoha të ndëruar vlëzër në ligjeratët e kaluara, veçmës në ligjeratën që kemi folur për lëmoshën, kemi përmendur, se të parët tanë kanë qenë të interesuar dhe i kanë dhenë kuptim le dhe bujaris, kur ti je që të ruash në derin dhe fityren e besimtarve. Nga se të parët tanë edhe nëse kanë qenë të varfër edhe nëse kanë qenë në nevoj të madhe, askush nuk ka mundur të adi se ata janë të të til. Ata, të ata ankesat e tyre i ja përshkruar vetëm Allahu te bareke u taalam për këtë shkak durimi në konceptin e të parëve të ka qenë një gjë cila nuk të bënd nga boshkur. Aliu radiallahu Anhu ka thënë se durimi është sikur kur ka fësha hipse u e cila nuk merë në thu kur. Pra në qofë se ti duron, asë njëherë nuk do të bësh veprimet të gabuara. Për shkak se durimin në nënkuptan që njëriju të ndalet, dhe me gjak të gjykoj një veprim të caktuar. Dhe kur e bën këtë, atëherë sigurisht se nuk do të ngutet, nuk do të merr veprime, nuk do të bëj veprime të gabuara dhe kjo jam në sanatin një, një jetë të qedë dhe të e, Të pare tanë, durimit i kanë kushtuar rëndësit të madhe, nga se e kanë logaritur si diqka që atyre ju dhuron të mira. Omer radiallahu anhu ka thënë jetën më të mirë e kemi arritur me durim. Dhe po të ishte durimi njëri, do të ishte njëri fisnik. Pra e kanë llogaritur durimin shokun më të mirë në jetës. Nga se në qovë se ke durimin me vete, atëherë ti do të kesh një shok i cilit të mësën se si të veprash në mënyrën më të, më të mirë funksioni i shoqërisë është ky që të të këshiloj, që të ngushloj dhe durimi realisht është ajo që i kryen këto, këto gjëra. Durimi është një thesar, si që ka thënë Hasani, rahimahullah, thesar prej thesareve të gjennetit, që Allahu të barek e vëtë alam, i a jep vetëm një robit cilin e do. Pra, shenje dashurisë Allahu të ndaj robit, është që a të bëj durim, të parë të anë kanë folur edhe për shpërblimin të cilin e ka durimi, për shumë të Suliman ibn El Qasim, ka thënë gjdo vepre i është saktuar shpërblimi, përveç durimit. Thëtë Allahu, in nëma ju vëffës sabiru në e gjërohëm bi gajrë hesab, Allahu atyre të cilët kanë bërë durim, i vjep shpërblim të pa logaritorë. Në ruar lëzër, do doja që për fund në nga kjo legjerat, të përmend disa prej sakrificave të, të parëve tan për durimin e cilat me lena të cilat me lena Allahu te bareke ve taala do të na motivojnë, do të na shtyjnë, do të na nxisin, do të na japin kurajë që ne të durojmë. Ka thënë Ibn Abbas radhiyallahu anhuma askush sikur Ibrahim alayhi salam nuk ka bër me tër atë që ka poseduar për fe, sikur që ka bër ai. Nga se Ibrahimi alayhis salam i ia dorëzoi trupin e tij zjarrit, dëshën ta dëgjnin Ibrahimin alayhis salam. Ushqimin e tyre, ushqimin e tij i afroi musafirve, ndërsa djalin e tij e afroi si qurban. Thejësh me një fjalë Ibrahimi alayhis salam për Allahun xhellahu ala ka sakrifikuar me qenin e ti, edhe në zjarë është hedhur. Për Allahën të barek e vëtala, ka dhenë pasurin e ti, pra i ka ushqyër mësaferet, dhe për Allahën të barek e vëtala, të birin Ismailin a.s. e ka ofruar për kurban. Thjesht e ka dëshmuar veten dhe në këtë nivel, askush, thot Ibni Abbas radiallahu anhuma, nuk ka qenë sikur kur Ibrahimi a.s. Mugireja rrëfem për një njeri i qojtu me emrin Ahnef. I cilë ishte sprovuar, Allah të barëke vëtë alem, i ja akishtë e marë të pamurit në njërin sy. Dhe për 20 vite me radh, as kush nuk e ka dëgjuar as njëherë të jetë ankuar se Allah të barëke vëtë alem e ka sprovuar. Imam Ahmedi, rahimehullah, kur u sëmur për vdekje, tamam si kur zdo i sëmur tjetër kishte dhimbje kishte mundime dhe ndonjëherë lëshon të ndonjë rënkim ndonjë rënkonte pra kishte, kishte dhimbje i thanë se tavu si një djetari madh ka thanë se me leket Allahu të barek e vëta'ala shkryen edhe këtë dënesjen edhe rënkimet edhe atë zërin uh, që njeriu e lëshon nga nga dhimbja e që në disa raste mund të jetë edhe pa vetdijen e tij. Atëherë Imam Ahmedi rahimahullah duke mos dashur që në librin e veprave ti, të tij të regjistrohen edhe këto rënkime uh, i ndali dhe deri sa vdes duroj për balloj dhimbjen, por nuk nxorri as një uh, zë nga goja e tij. Më parë uh, përmendëm tek durimi i mirë. Thamë se durimi i mirë është që njeriu ta bëjë që fatkeqësinë, sprovën me të cilën është sprovuar, tashse si diçka të mirë, si diçka për së cilës përfiton. Dhe thamë se me lejen Allahu te bareke u uh, teala do të përmendim rastin e një gruaje e cila ka qenë gruaja e Fethi Musuliot. Asaj një dit, duke punuar, i është këputur një gisht i dorës dhe ka qeshër, i kanë thënë në gratë, si qeshë ndërsa ty të është këputur një gisht i dorës. Tha kësi sajë, ëmbëlsia e shpërblimit të ti më bëri që të harroj këputjen e ti. Pra duke u uh, marrë me shpërblimin që Allahu të barëke vëtë alam, do të më jepë në botën tjetër nga se që shka thënë Muhammedi a.s. nuk ka një i se ti ndonë do një keqe, ma dje dhe brengat dhe problemet e gjitha këto që i ndodhin, e që Allah të barë këvë të alet mos ja falë më katët ati për të. Edhe mua tashmë që më ndodhi kjo gjë, unë u morë me atës se si Allah du të më shpërblej në botën tjetër. Dhe për këtë shkak e harrova, e harrova dhimbjen dhe mundimin e këputjes së, së ti. Dhe ruar lëzër, kështu kanë qenë të parët tanë, kështu kanë punuar, uh, përmendet se njerë për të parëve tanë, mu të arrifit i kishtë e ndodhur një fatkeci, si, uh, njerë për djemëve të ti kishtë e qenë së murë shumë, dhe kërë kishtë në ardhë njerëzit për të parë, mu të arrifit nuk dëshiron të që në asë një rast, të uh, shfaqej I, i pikluar, i, i mërzitur, mirë po e, ishte në një gjendje se si që e, duke i zakonisht dhe thoshte unë turprohem prej Allahot të dobsohem përshka këtë një sprove ose fatkëtësie. Unë e losë Allahon të bare këvët e alëm që Allahot në bëj prej atyre që turprohen, që të shfaqin dobësi, vetëm e vetëm pëse Allahu i ka sprovuar me në një sprovë ose në do një fatkeci, e lësë Allahun që durimit të jetë shëqyruësi ynë në këtë botë, që të na këshiloj në mënyrë që të mos bëjmë dhe të ngutura, dhe që Allahu të barë këtë tala, ta të mos na privoj nga shpërblimi ti në botën tjetër. Deri në takimin ton të, të radhës, ju lënë për kujdesin e Allahut. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. <të>